Banorët e Bashkisë së Kansës do të përfitojnë shërbim shëndetësor pranë qendrës shëndetësore nga muaji maj i vitit ardhshëm. Prej disa muajsh në këtë bashki kanë nisur punimet për rikonstruksionin si dhe zgjerimin e qendrës shëndetësore. Banorët e Bashkisë së Kamzës do të përfitojnë shërbim shëndetësor pranë qendrës shëndetësore nga muaji maj i vitit ardhshëm. Për disa muajsh në këtë bashki kanë nisur punimet për rikonstruksionin dhe zgjerimin e qendrës shëndetësore. Rreth 640 milion lekë është fondi për rikonstruksionin e godinës, ndërsa 200 milion lekë të tjera do të shkojnë për pajisjet mjekësore dhe mobilimin, në mënyrë që 77 mjek dhe infermier të kësaj qendre t'i ofrojnë pacientëve një shërbim më të mirë të kujdesit shëndetësor. Për disa muajsh në Bashkinë e Kamzës ka filluar rikonstruksioni dhe zgjerimi i qendrës shëndetësore. Është një njësi ku ka përgjaj popullsi, por pasoj ka dhe nevoja për kujdes shëndetësor. Janë Bashkia e Kamzës ka rreth 90.000 banorë, përveç qendrës specialiteteve në Paskuqan që ka filluar nga puna gjatë vitit, po punojmë me një investim rreth 640 milion lek nga fondi zhvillimit rajoneve për të vendosur në kushte normale edhe këtë qendër shëndetësore. Pra janë rreth 840 milion lek që po investohen nga fondi zhvillimit rajoneve dhe nga buxheti i shtetit për përmirësuar shërbimin shëndetësor në Kamës.